Këta janë shqiptar të Ukrainës, të cilët për herë të parë kanë ardhur të vizitojnë Shqipërinë dhe viset e të parëve të tyre, të cilët janë larguar nga krahina e Gorës, siç njihej dikur, kryesisht nga Vithkuqi dhe Voskopoja e Korçës, rreth 450 vjet më parë. Ata flasin një shqipe të vjetër dhe janë të vetmit që kanë mbetur shqiptar nga fshatrat ku vendosen para arsit e tyre pranë krahinës së Odesës. Njëri prej tyre, Aleksander Dermentli, është historian dhe njëherë është kryetari i shoqatës Bashkimi Shqiptarëve të Ukrainës. Ai na tregon historinë e largimit të parëve të tyre. Mësohem për doktor historik, shumë kam informacione për historinë e shqiptarëve të Ukrainës. Gë kënde janë daltur tanë të prindërët 450 vitë për para. Regioni Koçës kanë ngaur nga në regioni Macedonia, nga Macedonia nga rgau një Bulgari, nga Bulgaria një Rumanie, nga Rumanie një Moldovi, nga Moldovi një zonët të Odesës. Po jemi 5.000 banore në Ukrajinës, ole ka një mblit me shatra dhe kjane asimiluar. Gjermasot ka varezet e vjetre ku i tonin shqiptare. Delegacioni i shqiptarëve të Ukrainës është shoqëruar gjatë kësaj vizite në Shqipëri nga ish deputeti Koçi Tahiri, njëherësh dhe kryetari i shoqatës kombëtare Beslidhja Gorare. Jam dashamir si të gjithë emigrantëve, po në veçantë jam edhe njëri kurios se si këta kanë mundur, kanë emigruar, se si kanë mundur e kanë rojtur gjuhën. Këta, si që pohojnë dhe vetë, kanë ikur në zonat e kjo nga krajinë e Gorës, nga kryesisht nga Voskopoja, edhe pjesërisht nga Vithkuqi. Këta kanë ardhur si rezultat, duke thënë prindet e tyre që ne jemi me origjinë nga Shqipëria dhe kryesisht nga Korça, e kanë mundur dhe kanë patur një obligim që të vinin. Dhe një ditë të bukur, më marrin telefon, e më thonë ne të vimë në Shqipëri, pra nuk ka qenë organizuar nga unë, ka qenë një gjë spontane, por unë duke shfrytzuar dhe rastin tim, qenë deputet mi bazë dhe njëjtë, tash po e marë përsipër, edhe po i shoqëroj këta, dhe mi bazën e njëjtjes dhe obligimi që kemi në shqiptarët për ata që kanë emigruar shumë vitën për para, për të ndihmuar në gjuhën, në kulturë, pranova me kënaqësi që t'i shoqëroja. Shoqata Bashkimi Shqiptarëve të Ukrainës është krijuar para 4 vitesh. Kryetari i saj, Aleksandri, na tregon se si brez pas brezi kanë mundur të trashëgojnë gjuhën, kulturën, traditat dhe folklorin shqiptar. Shoqata ishte bërë 4 vit përpara. Se për shoqatat për momenti i pari ishte mos të harrohet jona njerëza. Në zonat të jonat mos të harrohet nasi njerëza duhet mos të haronën të në gjuhën, traditat, kulturët, dhe të lillëmi masa shumë shqiptare nga zona, nga ha ikë në tantët prindrët. Kemi të një gjuhën, kulturën i haruar, to për momente pak dimë fjale të vjetre, kultura ishte pak kemi do haruar traditat i darsmet, traditat i ditë në shënë gjergjet. Për jermë të një të shtonim si na mund të prapë të bimë këto traditet, kulturët, fjalet të gjuhën, si kemi këtu një të nëzonë nga hadullë në tanë të prindërët. Me kalimin e viteve, po humbasin vlerat e trashëgimis të këta shqiptarë që jetojnë në Ukrajinë, ndaj ata kërkojnë që edhe brezat e arshëm të kenë mundësi të ruajnë gjuhën, vlerat historike dhe kulturore të origjinës të tyre. Vallët, këngët, na kemi heruar. Këto përgjigje janë asimiluar. Dum të kemi le më shumë ore të përqihet një mësus nga zona e Korçës, të silet një hareograf nga zona e Korçës, të në dëftenë këto fjalet të vjetre dhe këna i harojtim. Unë për vete time ju kam, jam zator tyre që do të qoj një koreograf që këte, do rrik 3 muaj atje me shpenzimet e mija, i cili do të mësoj valet në mënyrë të veçantë, valen gorare, Voskopojaren, e pse jo e Dardaren, e pse jo të Osmantakës, që këta i përtypin paka shumë, po e pse jo valen Tropojane, por gjithsesi besoj se në 3 muaj, ajo që do të vijë aty do të bëjë një diçka. Kam biseduar isha me agjensinë e diasporës, pata fatin, aty ishin dy zonja të nderuara, treguan shumë interes,
për të quar një mësus, për të dhe në abetare, për të dhe në libra, dhe një obligimi ime është që do të ndik që këto gjera që ne i tham të marrin rrugë dhe besoj se pak nga pak ne kemi bërë dhe detyrimin ton ndaj vëllezërve tanë. Gjatë vizitës së tyre në Shqipëri, ata janë dalur në fshatin e Vithkuqit dhe atë të Voskopojës për të parë nga afër vendin e të parëve të tyre. Aleksandri na tregon ndjesitë e përjetuara gjatë kësaj vizite. Tani na kur ishim në Vithkuq, na hyrëm në kishët dhe na kur rrezojtim gurët si kurki, kështu na bënin dhe na këtu ishim. Na ishim këtu. Emocion tani shumë e madh ishte. Shumë e madhe. Malli prandaj i ka bërë këta që të marrin të rrugë. Kjo ngulja e prindërve ka bërë që këta të mos të ruajnë kulturën, të ruajnë gjuhën. E kanë patur një obligim që të vinë dhe të shikojnë nëse brez pas brez jemi shqiptari, jemi korçarë dhe si shduket unë i përgëzoj këta. Nuk është një ndërmarrje që e ka influencuar dikush, po vetë. Me dashamirësinë e tyre, ata morë dhe gurë, e ke parasysh, domethënë, malli për adheun, morë gurë, do kanë mbushur qeska me ve për ta çuar në Ukrainë. Edhe miqtë e Aleksandrit, Igor dhe Roman, gjatë kësaj vizite në vendin e të parëve, janë ndjerë si në shtëpinë e tyre. Ata flasin pak gjuhën shqipe, por emocionet që kanë përjetuar kanë qenë të mëdha. Na kimo të dëshëm të vinëm në Shqipëri. Ну шум, шум і букур вент. Пами Віткуч, пами Воскопой. Зембри ми їште і пльоти. Арчі Катула, зембри Умбуш, Машіпрі. Мені дуже подобалось. Це інтересне місце. Jam shumë i lumtur që kam ardhur këtu në vendin e të parëve tan. Jam ndjerë si në shtëpinë time. Gjatë vizitës në kishat e monastiret e Vithkuqit dhe të Voskopojës kam ndjerë se vërtet kam qenë këtu. Do të vi përsëri në Shqipëri bashkë me familjen time. Shumë faleminderit për juve. Koçi Tahiri, i cili ka njohur nga afër edhe shqiptarë të tjerë të diasporës, ka një apel për gjithë shqiptarët kudo ndodhen, që të mos harojnë gjuhën shqipe, por t'ua transmetojnë atë edhe fëmijëve. Më vjen shumë keq që shqiptarët që kanë emigruar jo pak në Greqi, në Itali. E pse janë të shpërndarë, nuk janë të grupuar, gjunë, fëmijët e tyre kanë është asimiluar, dhe më nuk u... Pra, shiko, 300 vjetë, a i di shqipen, po këta që kanë me 20 vjetë, me 30 vjetë, dhe fëmijët e tyre nuk din shqipë, kjo është një fatkesi. Unë ju bej apel. E pse këta kanë iku për një jetesë më të mirë, duhet të dinë që një ditë të bukur, vendi tyre është Shqipëria. Ky grupi shqiptarëve të Ukrainës është shembulli më i mirë ja dhe dashurisë, i ruajtjes dhe trashëgimisë së gjuhës shqipe, vlerave, kulturës e traditave të shqiptarëve ndër breza. A dhe dashuria vazhdon të jetë akoma te këta të emigruar. E thua me krenari që je shqiptar? Po jam krenar që jam shqiptar. Jam shqiptar, ta nuk diskutohet.